Një dit, dikur do largohemi. Me i tatë, ike zëfit është e parakoshme, se ne themi edhe kur vete një mosh, diçka dhimja është e madhe, por gjithsesi artistët me emrin e zëfit janë të tillë që në momentin e parë të shkaktojnë dhimbjen, por ai me vepër në artin e ti ka lënë të qeshur mbrapa, dashurinë e publiku që ka dashur e ka mbështetë gjatë ditë kohës, dhe mendoj që ndoshta duhet një pun, së mund të them që është një i Ministrisë Kulturës, apo mendoj të institucioneve për të rikthyer në një farë mënyre brezit të ri për të kuptuar se kush ka qenë arti i vërtet dhe çfarë do të thotë të jesh një artist humori, që edhe pse i ka jetuar, ka arritur të mbjetoj asaj kohë, në kuptimin tim vizual të si që shikoj, më duke si kur trupa profesioniste e humori shqiptar më shumë është në qiell sa në tokë. Aty e emrat më dhenjë dhe sot i bashkohet edhe Zef Deda, ndryshe e quanim Çaplini shqiptar. U shpresoj që dy fëmijët e vet, dy çunat e vet, që janë artist, si Juli sidomos, të jetë i Zotit trashëgoj diçka nga geni i Zefit. Dhimbja nuk është vetëm për publiku në Shkodrës, po besoj kushdo që ka ndjekur ka përcjell artin e Zefit, është ndihmë e madhe. Ne, unë, Gjepri, që kemi ardhë, jemi në atë që e quajmë veten të fundit e mojkanve. Gjithsesi, vim me përkulje në thellë dhe nderimin, duke qënë se ishte e parakoshme, natyrisht ndihmja është më e madhe. Ka vdek humori shqiptar për mu. Zef Deda ka ka një mrekulli e humori shqiptar. Është një humje e madhe për qytetin e Shkodrës, nuk diskutohet, por edhe për mbar Shqipërinë, se Zef Deda nuk bën nana më. Janë të rrallë. Si aktor si Zef Deda. Inshallah, pas një 50 vjetë të pa del në një. Që të themon? Ju që lëj keq, ju erdhët për të atakuar për zgjalli, por nuk e gjetët. Po, është e vërtet. Unë në bana të shfaqin që ju e dini 50 vjetë në skene dhe nuk kam pas mundësi ato ditë për asyrisë me prova, me reklame, me gjana. Edhe, marë e shfaqin, shkova në shpi dhe i tha shpi du me ikë përshën për dje. Du me shumë e taku Zefin, me pi kafe, se nuk e disha si ishte aqërana, a kupton? Edhe originali është erda këtu mora Astritin, Astrit Fanin, thash hadi Astrit shkum të shpia. Edhe shkum të shpia, në katë dytë, dolin një djalë me çantë. I thash, hamo, po ti, jam infermier, tha, po ku ishe, te Zefi? Ska Zefi, thash. Zefi, tha, mundi në la, sala shpirt, një ka këput kantë. I pa harrum që kujtimi i ti, është një humbje e madhe sot ne përcjellim një respekt të jashtëzakonshëm. Gjithë qyteti po besoi gjithë kombi shqiptar një figurë shumë dimensionale artistike. Zef Deda dhe me Zefin jemi rrit një brez i tërë në festa, në gëzime, po edhe në ditë të vështira na ka dhënë nga i buzëqeshje. Ai do mbahet mend për shumë role. Ndoshta do mbahet mend si Çaplini shqiptar, por në fakt brezat kanë shumë për të kujtu. Ne sot e përsëllim me dhimbje, por mendoj si një legend do të mbetet gjithmonë me një buzëqeshje në kujtimin e qytetit. Do të mbetet një inspirim, besoj, për brezat si një ikon që ka shtuar në, do të thoja, në nderin e Shkodrës faktin e qytetit të artit, që ka pas gjithmonë artistën dhe, që ka duru gjithmonë humor të madhë. Kemi për detyrë të aqojë më tej. Këtë trashëgimi, këtë histori, këtë krenari që i ka dhënë qytetit një emri madhë si Zef Deda.